Përshëndetje të nderuar shikues, zyrtari i lartë i SBA-s Gabriel Escobar dha detaje të reja për takimin e pasdites së djeshme me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Kësaj herë foli më hapur dhe më gjuhë më të drejtë për drejtë. Thekstet e tij kryesore do të japim në pjesën e parë të emisionit të sotëm. Do të kemi edhe bashkëbisedues, por biseda pas pak e në fillim si rëndom bloku informativ. Zëvendësi i ndihmësit të sekretarit amerikan të shtetit dhe i dërguar i SBA-s për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, tha se nuk ka arritur ta bindë kryeministrin e Kosovës Albin Kurti që ta pezulloj vendimin për ndalimin e dinarit serb në Kosovë, derisa BE-ja, SBA-ja dhe qeveria Kosovës të gjejnë një zgjidhje afatgjate, si që do të ishte transferimi elektronik i eurove përmes sistemit të Kosovës. Në intervistën dhënë Radios Evropa e Lirë në përfundim të vizitës së tij në Kosovë, zyrtari i lartë amerikan Escobar tha se kryeministri Kurti i tha se vendimi për valutën është i një institucionit pavarur. Ai megjithatë tha se ende shpreson që një zgjidhje të gjendet të martën kur kryenegociatorët e Kosovës dhe Serbisë të takohen në Bruksel. Escobar shtoi se nuk ka marr asnjë konfirmim nga kryeministri i Kosovës kur bëhet fjalë për të çuar përpara draft statutin për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Escobar pranoi se ka shumë zhgënjim me këtë qeveri të vetëvendosjes, jo vetëm në Washington, por edhe në Bruksel, Rom, Berlin e Paris. Ai tha se ne gjithmonë do të jemi miq të ngushtë të Kosovës, por kjo nuk do të thotë se nuk do të kemi dallime me individ dhe me qeveri individuale. Shtoj se pikrisht këtu jemi tani, jemi duke hyrë në një periudhë të mungesës së komunikimit dhe ne së paku nga pala amerikane, jemi duke bërë gjithçka që mundemi për të riparuar këtë marrëdhënie. Transmetojmë tani pjesë nga kjo interviste zëvendësit të ndihmësit të sekretarit amerikan të shtetit Gabriel Escobar, si që thamë dhe në Radios Evropa e Lirë, në përfundim të vizitës së tij në Kosovë. Flet për çështjen e dinarit, për faktin që Milan Radojčić është ende i lirë, si dhe për procesin drejt antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Last night after meeting Kosovo Prime Minister, you sounded somewhat hopeful regarding that meeting. You said that you had a good open discussion, that Prime Minister Kurti said he would consider some proposals that you put forward. Have you gotten any replies from Prime Minister? I asked the Prime Minister to suspend the decision while we, together with the European Union, the United States, and the government of Kosovo, work on a longer-term solution that suits your needs. That is, electronic transfers of euros through the Kosovo system. But right now, we need to do something urgently. Unfortunately, I was not successful in convincing him of that. This is the newest from the Prime Minister? That is the newest. From today? Right. Now, what I'm still hoping that as the chief negotiators meet in Brussels on Tuesday, that they will find an immediate solution to allow cash transfers in euros to these people. How do you comment the fact that Radojčić is still free? I think it's unacceptable, and we have said both in public and in private that he must be brought to justice, that he is an international fugitive under American sanctions, and there's no place for him as a free man. Does the U.S. See any links behind this attack to Serbia as a state? Well, we do think that there were some financial and some organizational links, but we're investigating that fully. But in terms of the crime that was committed, I think the investigation was done competently by the Kosovo police. We didn't need to do an investigation. We had intelligence, and the results of the investigation track very closely with what we understand. So we're not asking Serbia for an investigation on September 24th. We're asking for accountability. If you confirm the results of these investigations that Serbia was behind it, will you take any measures against it? I can't comment on that right now. How do you also comment that there is still no indictment against Radojčić, neither in Kosovo or in Serbia, who is also investigated? Oh, well, I don't know about Kosovo, but the investigation is going on. It's going on competently. In Serbia, we have said that he must be arrested and must be charged with whatever crimes he can be charged with in Serbia. And I know there's an Interpol warrant out for him as well. How long will you wait from Serbia to do so? Let me comment on that later, because we are having many discussions with Serbia, but they know our position. Would the U.S. pressure Serbia to extradite Radojčić to Kosovo
in order to face justice in Kosovo? Again, that's very early, but I can tell you what we are saying in public about Radojčić and the need for accountability, we're saying in private. Radojčić, not only there is free man, but he seems also to maintain close ties with Serbian officials, such as Serbian ambassador to United States, Marko Djuric, you have probably seen the picture that is being circulating in social media. What is your comment on that? My comment is the same one. Radojčić is a person who orchestrated the attack on September 24th. He's an international fugitive. He's under American sanctions. And there's no room for him in the political space. How do you comment the defense that Djuric made on Twitter or X after that? Well, look, I'm not going to comment on that. I'm just going to comment on the fact that everyone knows our position, including people in the government, in the government of Serbia. One good thing that happened this week, at least Quint has welcomed it, is the decision on Dečani Monastery. Yeah. How will it be decisive on Kosovo's path to the membership to the Council of Europe? Well, look, it's very positive, and it's very important, and it's not about not just about the monastery, although it is partially that, but it's about the commitment to the rule of law. Now, you have a constitutional court decision. The in mature democratic societies, a constitutional court decision is final, and so it had to be implemented. It was a tough decision, but it had to be done. So Kosovo is now showing that it has the maturity to accept the results of a constitutional decision, no matter how unpopular it is. But it's the right thing to do because it's the legal thing to do. So it will have an effect. Now, there are two other conditions that the Council of Europe had mentioned and that some European countries are looking for. One is some action on expropriations that are taking place in the north. And the other is the association. Will the United States lobby in the meantime for Kosovo for this membership? Well, I think that we're still evaluating all of the options. We still need the association. That is really, really key. Bashkimi Evropian konfirmoi se në takimin e së martës në nivel kryenegociatorësh të Kosovës dhe të Serbisë do diskutohet edhe për dinarin. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano bëri të ditur se përfaqësuesi special i BE-s Miroslav Lajçak ka ftuar për të martën kryenegociatorët, homologët e tij kryesor të vinë në Bruksel për të vazhduar diskutimet. Pra, para se gjithash të vazhdohet diskutimi i cili tashmë ka filluar para disa javësh për vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës për dinarin. Dhe do të ketë edhe pika të tjera për të diskutuar mes kryenegociatorëve nga Serbia dhe Kosova në Bruksel, të cilat janë çështje më urgjente në kuadër të dialogut të thazëdhën si BE-s Peter Stano. A i tha se ky problem u krijua si pasojë mungesës së koordinimit dhe veprimit të një anshëm që krijoi probleme në dialog. Por e mira është se ne filluam të merremi me këtë në kuadër të dialogut. Pra, vazhdimi i diskutimeve lidhur me dinarin do të jetë nga çështjet e pakta në rendin e ditës të së martës ardhshme. Zëdhën si BE-s pohoi se pos çështjes së dinarit do të trajtohet edhe zbatimi i marrëveshjes së Ohrit, siç u shpreh ai, do të preken aspektet individuale të kësaj çështje, si dhe nga palët, ashtu edhe nga ndërmjetësi. Ishë Ministra Integrimeve Europiane, Mimoza Ahmeta, e ka quajtur fatkeqësi që qeveria Kurti ka sjell Kosovën para ultimatumeve të faktorit ndërkombëtar për detyrat që do të duhej t'i kryente. Si pasaj, kritikat e SBA-s ndaj Kryeministrit Kurti e kanë zbrapsur nga qëndrimet e ti sa i përket manastirit të Deçanit, dinarit dhe dialogut. Zonja Ahmeta, si ke parë mesazhet e Zotit Escobar që Kosova duhet të kryjë sa më shpejt obligimet e saj, sepse kjo ndikon në rrugën integruese të Kosovës dhe në raportet me SBA? Atër, asgjë e rinë nga politika amerikane, sepse kjo është një kontinuitet dhe qëndrime konsistente të politikës amerikane në raport me Kosovën dhe proceset para të cilave gjindet. Fatkeqësia është që qeveria e Kosovës, establishmenti politik, e ka sjell vendin në një pikë
kur duhet balafaquar me ultimatume, për detyrat të cilat do duhet i kryente vet, për kaq vite sa është në pushtet dhe që nuk ka bërë asgjë, në të vërtet, vetëm sa e ka degraduar pozicionin e Kosovës në arenën ndërkombëtare, ndërsa nga brenda ka lënë punë të papërfunduara, gjë të cilat i ka marrë me obligim me votën e qytetarëve. A mund të ketë degradim të marrëdhënieve SBA-s Kosovë nëse nuk dëgjohen këshillat e emisarit Escobar në këtë rast, sepse dje tha se i kam lënë disa opsione për zgjidhje sa i përket dinarit dhe duhet fleksibilitet të ketë qeveria. Nëse nuk dëgjohen këto këshilla, do të degradoj politikën. Atëherë ne pam që ai ultimatumi që ishte para ardhjes së zotit Escobar që të kalohet çështja e tokave të manastirit vetëm se u realizua, ende pa zbritaj në tokën e Kosovës dhe unë jam shumë e sigur që takimi që do të mbahet javën e ardhshme në Bruxelles do të sjellë rezultate edhe sa i përket dinarit. Në të vërtetë një zbrapsje në raport me qasjen ndaj dinarit e kemi parë edhe kohë më parë kur qeveria e Kosovës ka lënë të kuptohet se implementimi i vendimit të saj do të shtyhet për një kohë të caktuar, është çështje është amulli në të vërtetë se cila është e vërteta dhe periudha kohore për sa një gjë e tillë do të shtyhet. E vërteta është se tani më implementimi i dinarit nuk do të hynë në fuqi, për më tepër edhe po hyni në fuqi, është edhe një dështim tjetër i qeverisë, sepse ne kemi pa që qeveria sërbe i ka afruar bankomatet në hyrje me njëherë të teritorit sërb, sa për dalin nga shteti i Kosovës, dhe një gjë e tillë e tregon edhe njëherë që ajo politik ndaj në raport me dinarin është treguar e dështuar, sepse me vetë faktin që qytetarët sërb do të shkojnë dhe ta marrin dinarin atje, ajo tregon që ata kanë ku këtu ta përdorin atë dinar. Pra është tregus që qëndrimet e kësaj qeverie në raport me dinarin veç më kanë dështuar. Sa i përket çështjes së manastirit, u tha nga qeveria se kjo do të japë rrugë antarësimin e Këshillit e Evropës, do të thotë si kusht për këtë gjë. Tashmë jemi drejt asaj rrugë shumë afër për antarësim apo jo sipas juve? Ne kemi qenë në rrugtimin drejt antarësimit në Këshillin e Evropës shumë më herët dhe Kosova nuk e ka pas problemin procedural sa i përket aplikimit dhe antarësimit, madje edhe atër kur Rusia ka qenë pjesë dhe ka qenë antare e Këshillit të Evropës, problemi në raport me Këshillin e Evropës është politika e Kosovës, politika e gabuar. Po bëhen dy vjetë, prej kur ne kemi aplikuar për antarësim, dhe për një vit të tërë, çështja e aplikimit, aplikacioni jonë ka mbetë pezull pa u proceduar më tutje. Kjo të regon që ne në raport me politikat tona, politikat e jashtme të Kosovës kanë qenë total të dështuara, dhe saj përket këtu edhe dialogut që e kanë bajt Kosovën pezull dhe ja ku jemi tani. Ka kaluar çështja e manastirit, me gjithat ne jemi ende në disa procedura, pritet të mbahet Asamblea Parlamentare, kur raporteria për Kosovën, Zonja Bakojanis, do të prezenton raportin duke inkorporuar edhe vendimin për manastirin, por pastaj një gjë e tillë do të vazhdon më tutje në takimin ministerial, kur do të mbahet në Liechtenstein në maj, me 30 maj, dhe ku pritet që ministrat e jashtëm ta japin fjalën e tyre vendimtare. Për mua është sfiduese Asamblea Parlamentare, sepse janë 306 deputet nga të gjitha 26 shtete anëtare, të cilët do ta japin votën e vet për këtë raport. Dhe pa këtë votë nuk është iluzion të pritet që një gjë e tillë mund të proceduohet në ministerial. Prandaj mbetet të shihet se si do të vazhdon më tutje. Përveç kësaj mund të jetë asociacioni si pengesë për shkak që po kërkohet me urgjencë të themelohet edhe kjo trup. Shtetet, deputetet përfaqësues kanë të drejtë të nxjerrin çështje të ndryshme në për diskutim dhe ne asnjëherë nuk mund të jemi të sigurt se diçka që ka të bëjë me të drejtat e njerëzit nuk mund të nxjerret si temë për të diskutuar. Faleminderit shumë. Ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu tha se zbatimi i vendimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2016 për 24 hektare të manastirit Deçanit ka qenë kërkesë ndaj Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës, sado që ai vendim i kushtetuesës ka qenë i padrejtë. Ministrja Haxhiu deklaratën e bëri në konferencën me temën Zbatimi i Konventës së Stambollit përmes praktikës gjyqësore, dialogu gjyqësor për një përgjigje gjyqësore efektive.
Antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, siç e ka përmendur edhe kryeministri Kurti, na është vendosur që Kosova ta zbatoj një vendim të padrejtë të gjykatës kushtetuese të vitit 2016, duke pasur parasysh rëndësinë që ka antarësimi i Kosovës në këtë mekanizëm të jetë rëndësishëm për qytetarët e Republikës së Kosovës, por edhe vetë për shtetin e Kosovës, kemi konsideruar që duhet të adresohet dhe kemi vazhduar tutje. Tani përpjekja jonë është për hapat e radhës, të komitetit, të asambleja dhe të ministra. Mbi 23.000 persona do të angazhohen për zgjedhjet e parakoshme në komunat veriore Leposaveç, Zubin Potok, Zveçan dhe Mitrovice Veriut, ndërsa kostoja për këtë proces do të jetë mbi 8 milion euro, u tha në mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Zgjedhjet parlamentare për nevojat e KQZ-s dhe sekretariatit mbranda këtu, pra staf i angazhuar që është profesional, pjesa dërmuese e tij, jenë 234, për nevojat e QKN-s dhe KKZ-s jenë 516 dhe si trupa menaxhuese të zgjedhjeve, pra që direkt jenë përfshim në menaxhimin e zgjedhjeve, që janë KVV-t kërësisht pjesa dërmuese, po dhe numërusit mrena QKN-s, është një numër prej 23.180 personave. Pra në tërsi për zgjedhjet parlamentare, planifikohen që të angazhohen në 23.930 staf apo personel. Kostoja totale e planifikuar për zgjedhjet parlamentare, pra për, veç për angazhim të stafit, për 2025, e ka shifrën prej 4.380.000 euro. Dërsa për zgjedhjet lokale, ku përfshihen zgjedhjet për kryetar komune, zgjedhjet për kuvendin komunal dhe rundi dytë gjithashtu, numri total i stafit apo i personelit angazhum do të jetë 23.920, pra i parafërt me ato për zgjedhjet parlamentare, derisa kostoja e saj pothuajse është dyfishi për shkak edhe të se kemi dy procese zgjedhore të njëjtën kohë, po kemi edhe rundin e dytë, por kemi zgjedhjet për kryetar komune dhe për kuvend komunal, po edhe rundin e dytë dhe kostoja totale e planifikimit e planifikuar për këto organizim të zgjedhjeve, pra për nivelin lokal është 8.715.000 euro dhe nëse i bashkojmë të dyja si shpenzime, pra kostoja totale e planifikuar, e projektuar, thejmi, që merë për organizimin e zgjedhjeve për të angazhuar stafin, personelin e përkohshëm, është 13 milion euro. Në 10 mars, u është dërguar ftesa partive politike për propozimin antarëve të komisioneve komunale të zgjedhjeve për procesin e votimit për apo kundër largimit të kryetarëve të komunave. Ftesë është bërë subjekteve politike që janë përfaqësuar në Kuvendin e Republikës së Kosovës që t'i dorëzojnë propozimet e tyre për nominimet të antarëve për këtë zë në komunat përkohëse. Vazhdojmë tutje me materialet e tjera. Pothuajse të gjitha tabelat e vendbanimeve në gjuhën shqipe që janë vendosur dje në veritë Kosovës janë gjyrosur gjatë natës. Në shumicën prej tyre është gjyrosur vetëm pjesa ku emri i vendbanimit shkruaj në gjuhën shqipe. Zëvendës drejtori i policisë për veri Veton Elshani ka thënë se janë ngjyrosur më shumë se gjysma e tabelave, por sipas tij nuk do të hapet rast pasi ngjyra mund të fshihet. Tabelat me emërtimet të vendbanimeve me shumicë serbe në komunat veriore të enten janë zëvendësuar me tabela në të cilat emri i vendbanimit shkruaj edhe në gjuhën shqipe. Emërtimi Rashka është kthyer në Jarinj, në Shqip janë shkruar edhe fshatrat Banjsk, Rudar e tjerë. Për çështjen e zëvendësimit të shenjave të vendbanimeve në veri, dëmtimin e tyre nga persona deri më tani të panjohur, si dhe për gjendjen e sigurisë në këtë pjesë të vendit, flasim me njohësin e çështjeve të sigurisë Arben Dashevci. Përshëndetje zotë Dashevci, falenderoj që jemi ne. Përshëndetje për ju dhe gjithë të lëshikues të radio televizionit të nishtëni.
Atërës dhida shefci, dje në veri, Ministria Infrastrukturës mori iniciativën pra që të largoj tabelat e vendbanimeve të shkruara në gjuhën serbe, duke i zëvendësuar ato me shenja zyrtare të vendbanimeve sipas ligjeve të Kosovës. Por ende pa u bërë 24 orë, si që thamë, këto tabela janë ngjyrosur me ngjyrë të zejë. Si komentoni këto veprime? Paraprakisht ajo çka është bërë dje vetëm se është shtrirje e sovranitetit në Republikën e Kosovës, ma ta në lumit Ibër, kur mbrëmje ne i paim ato sekuenca ku ato tabela edhe unë gjyrosën, ne nuk duhet haruar se në veriu në Kosovës ose në pjesën ma ta në lumit Ibër, janë betur disa copëza shumë të vogla të njerëzve që dojnë të majnë vetëm kinëse situatën në tension, duke pas parasysh që situata reale në Republikën e Kosovës, ma ta në lumit i vërsa i përket aspektit sigurisht, është e qetë dhe probleme nuk ka. Më lejonit lutem vetëm të theksoj se edhe para ca javës nëse e mbanin mend, ka pasur disa grupet vogla kur dualën me parola të ndryshme me një grup të tjetër. Ata persona qysh të nesërmën u kapën nga policia e Kosovës. Ekzistojnë disa tipo grupe matan lumit Ibër, të cilët janë pak sa më ultras dhe pak sa më radikal, disa janë të mitur, disa jo, por ajo që ka na intereson neve është kush janë nëzitësit ose shtytësit. Këto grupe janë tashmë të njohura si Yli i Kuq ose Tërvena Zvezda në gjuhën e tyre, apo Varmistit ose Grobari në gjuhën serbe. Aty ekzistojnë ca grupet vogla, shumica e të mitur, ku mund edhe t'i ngjyrosin këto, por neve na interesojnë, do me thonë, si që ce ka nxitit, shtytësit, se kush ishtin këta njerët. Përsa është Milan Radojqis i lirë atje në rrethin vicios të ti në Beograd, pa dyshim se kësi lojt incidenshtesh të vogla do të ketë në Republikën e Kosovës, kurse ne duhet të insistojmë që ai krye kriminel të arestohet sa më shpejt, grupi i ti të arestohen sa më shpejt, që populata ma të në lumi Tibër pa marë parasysh nacionalitetin, gjuhën, fenë dhe ratën të kenë në qëtësin, sepse para të gjithash ata po e kërkojnë qetësin dhe pastaj edhe Republika e Kosovës. Po, zëti Dashevci, zëvendës drejtori policisë Veton Elshani konfirmoi se më shumë se gjysma e këtyre shenjave deri më tani janë ngjyrosur, por po ngjyrosen zakonisht pjesa ku shkruhet emri në shqepje aty vendbanimi. Duket se nuk është ndonjë veprim spontan i ndonjë qytetari të revoltuar, por duket si një aksion i përgatitur apo jo. Në Republikën e Kosovës, ma ta në lumi ti për asgjë nuk ka spontane. 24 shtatori ka qenë mësimi më i madhë për Republikën e Kosovës dhe nuk ka spontanitet dhe asgjë nuk ja laj më kohës të pse ka ndryshuar gjdo gjë në Republikën e Kosovës, ma ta në lumi ti për. Definitivisht se nxitësit ose shtytësit, gjithmonë si pas mendimit tim dhe gjithmonë në aspektin e sigurisë nuk ndodhe në Republikën e Kosovës, sepse tashmë ata e kanë shtuar Republikën e Kosovës, nxitësi dhe shtytësi dihet shumë mirë të kush është, definitivisht është Milan Radojqis dhe grupi i ti ose grupet e tjera radikale që ja dojnë të keqen Republikës e Kosovës, sepse kjo dëshmua më 24 shtator. Ajo që ka në nevojit në ne të Republikë e Kosovës, sepse policia nuk mund të kontrolloj çdo tabel, ajo është për qëtësim publike të gjithë qytetarve. Unë mendoj që këta atë njerës që nisën me këto ngjyrosje të këtyne targave, jam i bindur se shumë shpejt edhe do të kapen nga organet tona të rendit publik që quhet policia e Kosovës, sepse edhe organet tjera të sigurisë, si që është organi për siguri nacionale apo siguri kombëtare, quani si të doni AKI, është definitivisht aktive atje dhe këto gjana nuk do të lejohen në Republikën e Kosovës, kusht në aspektin e sigurisë të pse nuk do të lejohen, këfori vetë sa është duke i shtuar kapacitetet e saja, ma ta në lumi Tibër, e si fakt kryesor është kejfori Gjerman që po
që po shtohet numri i ushtarve, nuk e pata për atë qëllim, por ne duhet në mbaj vigilenta gjithmonë, sepse fillon me një gërvishtje në tabele dhe pastaj me tentojnë që ta mbajnë disi, nëse munden, më sepse më nuk munden, në një tension falco ma ta në lumit ibër, por organet tona jam i bindur se janë vigilente dhe kjo nuk është rasi. Definitivisht asgjë nuk ka spontane Republikën e Kosovës ma ta në lumit ibër. Pra, kur jemi tek nxitësit e këtyre veprimeve në veri, personi cili ka organizuar veprimet kriminale në veri përfshirë dhe sulmin terrorist 24 shtatorit Milan Radojčić, tani gjendet në Serbi. Cili mendoni se është ndikimi i tij sot tek serbët e veriut për të kryer veprimet të tila, pasi që ai nuk është më në verën e Kosovës si që ishte më parë? Qytetarët e Republikës të Kosovës matan lumit ibër të përkatësisë të etnike serbe ndihen të shliruar si kur më parë deri më sot. Pra është një qetësi e pa parë deri më sot të qytetarëve me përkatësi etnike serbe dhe të tjerë matan lumit ibër. Fakti ka qenë se ky njeri ose ky kryekriminal i ka i organizuar të gjitha të zezat matan lumit ibër në çdo aspekt ka qenë ajo pjesë më ta në lumit ibër nga ky person dhe personat e tjerë që kanë qenë në varshmëri të këtij personi. Pra, qytetarët ndjehen shumë të shliruar dhe fakti që ata qytetarë i nisën të regjistrojnë targat në Republikën e Kosovës, nisën të paguajnë energjinë elektrike, nisën të paguajnë gjitha komunalje tjera. Nuk kemi më incidente, asnjë incident etnik. I gjitha incidentet që janë, vetëm janë në shkelje të komunikacionit ose në të ndonjë dhunit familjes, si kur në çdo cep të Republikës të Kosovës, të Balkanit ose të Evropës. Pra fakti që ky person, ky kryekriminal, nuk është në Republikën e Kosovës, Kosova dhe banorët e saj kanë qetësi. Dhe kjo qetësi është evidente, sepse shihet me sy dhe preket edhe gjatë bisedave me popullat atje, ndihet një relaksim i pa parë deri më sot, gjithmonë këtu e kam mendje në aspektin e sigurisë. Kur jemi tek Radojčić, i dërguari SBA-s për Ballkanin Perëndimor, Escobar tha sot në Prishtinë një intervistë për Radio Evropa e Lirë se është e papranueshme që Radojčić është ende i lirë dhe se kanë kërkuar nga Serbia ta mbajnë përgjegjës atë. Por deri më tani kjo nuk po ndodh. Ne prej të kaluarët, unë i kam dëgjuar atë intervistë të zotriut Escobar për Radio Evropa e Lirë. Atë që ka mund të shtoj unë si pas mendimit tim dhe si një qytetar shumë e thjeshtë të Republikës të Kosovës në aspektin e sigurisë, Serbia e donë presionin, pra nuk ka asgjë pa presion. Dhe unë jam i bindur ashtu si që kam përmendur edhe para sa ditës në disa televizionet caktuara, presioni vetë se po vije. Pra, presidenti Republikës së Kosovës presionin do ta ketë në vitin 2024 tash në pranverë ose në fund saj, sepse të të rrugdalje më nuk ka për posë se ta dërzoj këtë person. Ti fakti parë që Serbia e ka marë vetëm presionin e parë, është kur presidenti i asaj Republike thotë se ne duhet të përsëristim zgjedhjet në Beograd, me këtë ai edhe e pranon manipulimin që është bërë në ato zgjedhje në atë shtet të caktuar, por unë jam i bindur se ky person, ky kryekriminal do të dorëzohet me një presion shumë të madh të tash, sepse nuk duhet vetëm të kërkohet, por duhet edhe të jep të presion edhe më i madh se deri më tash. Është normale se po pritën këto hetime të përfundojnë, është normale që po pritet edhe raporti të del sa më parë, por pozitiviteti ose lajmi më i mirë për Republikën e Kosovës është se ky person dhe grupi i tij janë në listën e kuqe të Interpolit dhe kjo është një lajm shumë i mirë për Republikën e Kosovës dhe jam i bindur që në aspektin e sigurisë rrugë tjetër nuk ka dhe ky kryekriminal do të dorëzohet dhe do të arrestohet, do të përgjigjet për të gjitha ato që ka janë bërë
në Republikën e Kosovës si shtet i pavarur dhe sovran. Pra jemi sulmuar në një agresion nga një grup diferzian në një sulm terrorist i udhëhequr nga ky person. Po, Zdita Shefci, Radoj Qiqi, jo vetëm që është i lirë sot në Serbi, po ai madje u publikua një fotografi ku shihej me Marko Gjuricin, personi cili pritet të jetë ndoshta kryeministër i ri i Serbisë. A është kjo një tregues tjetër që shteti Serbisë ka qëndruar vazhdimisht prapa veprimeve të tij në Kosovë? Ne kur nuk do të harrojmë faktin se në Republikën e Kosovës Marko Gjuric u arrestua. Ai fakt nuk harrohet. Dhe ai fakt është në memorien tënë, sepse nuk ka shumë kohë që ka ndodhur ai rast. Me këtë foto që ne tash po e shohim në televizion, kur ti qëndron me një krye kriminal, ti e pasqyron aty edhe vetën tënde, duke pas parasysh që ti je një diplomat që e përfaqëson vendin tënë në një shtet të huaj në aspektin diplomatik, kurse ti nesër ose pas nesër mund të bëhesh edhe ndonjë ministër, ministri i punëve të jashtme ose kryeministër i atij shteti që sillet armiqësisht ndaj nesh, dhe kjo në aspektin e sigurisë shihet si pasqyrim ose si mbështetje të një kryekrimineli, sepse ajo foto nuk është koincident rasti me motën e atë pim nga një kafe. Ti aty jetë duke qëndruar me kryekriminelin i cili kërkohet në listën e kuqin nga Interpolit. Dhe kjo është pasqyrim që nuk do koment më shumë. Duke pas parasysh që personi që është në foto me kryekriminelin para sa viteve është arrestuar nga organet tona të rendit për nxitje të urrejtjes në Mitrovicën Maton Lumit, në Mitrovicën Veriore. Nëse flasim për sulmin terrorist të 24 shtatorit, Bashkimi Evropian ditë më parë tha se janë duke pritur raportin përfundimtar të Kosovës për sulmin terrorist për të marrë veprimet të mëtejshme. Është thënë se raportet tilla komplekse marrin kohë deri në finalizimin përfundimtar, por ka edhe opinione se ky raport po zvarritet. Ju si po e shihni këtë çështje? Para prakisht, kur jemi prononcuar edhe më përpara në gjitha televizionet e Republikës së Kosovës, kemi thënë se këtu raporti kur bëhet për terrorizmin ose për sulmin terrorist mund të zgjas. Dhe kjo është e vërtetë sepse është tepër komplekse dhe ka ndodhur në një fshat atje në banjin e Zveçanit, ku ka qenë edhe një manastir, aty kanë qenë edhe pelegrinët mbrana dhe nuk është krejë për asnjë plum, aty kanë qenë 49 pelegrin, pastaj kanë shuar Republikën e Kosovës, pastaj janë vrarë disa terrorist dhe pastaj ata terrorist me kokullur janë kthyrë në Serbi, është dhënë një armatim prej 5 milion euro që ka qenë një armatim puro ushtarak, prahet definitivisht të hetimet zgjasi në këtë aspekt, një muaj, 6 muaj, por edhe një vit. Ajo që është në benefit të Republikës e Kosovës, që ky raport duhet të kryet sa më shpejt me profesionalizmin më të madhë që ka Republika e Kosovës, me kyshjen e të gjitha departamenteve, sepse sa më parë vuhet në pa ai raport, aq më shpejt do të kemë pasqyrë të qartë për Bashkimin Evropian që po e kërkon aq shumë, por edhe do ta ketë ashtu edhe për pjesën tjetër të bashkëtisë ndërkombëtare, sepse mos të harrojmë, e vërteta është te ne, personi që ka qenë kryekriminal, ai e ka ngrit kokën larg në aspektin kriminalistik, kur ti të qërën kokën larkë dhe shihet tyra jote, vlenë ca 2000 fjallë, pra faktet janë në anën tonë, e drejta është në anën tonë, në best me shpresë që në ditët në vazhdim, ai raport të përfundoj, që ti tregohet botës në barë, se kush në sulmoj si shteti pavarë dhe sovran, pej 17.2.2008, dhe kush është të agresori, dhe krejt ata që organizuan, pra ai shtet duhet të sankcionohet, kurse sankcionet ndaj shtetit ton duhet të jeken sa më parë, sepse tek e fundit jemi viktim. Pra presoj shumë shpejt që ai raport të kryet sa më parë dhe t'ju shpërndahet e gjithë botës mbarë, sepse kemi çka ju tregojmë. Dhe krejtësisht në fund, Zdita Shefci, zyrtari i lartë amerikan Escobar, kur u pyet sot nëse do t'i bëj presion Serbisë që ta ekstradoj Radoj Qiqin në Kosovë, tha se është
ende herët të flasë për këtë. A mendoni se do të ketë një ekstradim të ti të autoritetet e Kosovës, do t'i bëhet presion Serbisë për ta dorëzuar atë? Në aspektin e sigurisë, mendoj që kur të dorëzohet ai person në Kosovë, atëherë bie edhe establishmenti politik atje në Republikën e Serbisë, duke pas parasysh se establishmenti politik në Serbi momental, pro Aleksandar Vučić, është përkrahësi i madh i këtij personi, andaj në aspekt sigurie unë jam skeptik dhe mendoj që nuk do të dorëzojnë këtë njeri, mirë po do gjinden modalitete tjera, mirë po presioni i shtetit ton në bashkëshin ndërkombëtare nuk duhet kur të ndalet që ky kryekriminal të arrestohet. Mirë po fakti, jam skeptik që ky do t'i dorëzohet Republikës së Kosovës, sepse me dorëzimin e këtij bie i gjithë pushteti atje, duke ditë se është pushtet propagandues, tash e tri zgjedhje, tri mandate zgjedhore i ka ai me propagandë, është e vërtetuar se ai e ka edhe mik këtë person dhe nuk e dorëzon sepse humbe dhe vetë pushtetin. Pra, ky person, si pas mendimit tim dhe vetëm në aspektin e sigurisë, do t'i dorëzohet Republikës së Kosovës vetëm atëherë kur ndrohet i gjithë establishmenti politik në Serbi dhe të vijë ndo një forcë demokratike që është interesuar plotësisht të integrohet në Bashkimin Evropian dhe NATO. Mirë po, ne nuk duhet ndalim që të insistojmë që ky person na dorëzohet aty ku e bëri krimin në Republikën e Kosovës. Zotit Dashefsi, të falenderoj shumë për inkuadrimin e drejt për drejt në emisionin tonë. Ju faleminderit juve dhe punë të mbarë. Pse dua me njohësin e çështjeve të sigurisë nga veri i Kosovës, Arben Dashefsi, vazhdoni të qëndroni me ne. Emisionin 21 drejt për drejt e vazhdojmë me informacionet të tjera. Parandalimi dhunës ndaj grave dhe ndjekja penale e kësaj dhune u diskutua në konferencën që u mbajt në Prishtinë. Ministrja e Drejtësisë Albulen Haxhi u tha se viktimat duhet ta dinë se e kanë mbështetjen e plot institucionale. Ajo shtoi se nëse institucionet dështojnë në trajtimin e këtyre rasteve, do të merren masa ndaj secilit zyrtar pavarësisht nga institucioni që i përket. Fjalët e grave të vrara nuk janë thjesht statistika. Inicialet e tyre reflektojnë histori të 300 të grave kosovare që janë nështruar dhunës në familje. Reflektojnë dështimin e shtetit, dështimin e shoqërisë. Për më tepër, inicialet e tyre thërrasin për bashkërendim dhe mobilizim të menjëhershëm në identifikimin e arsyeve strukturore që rezultojnë në pabarazi, dhunë në familje dhe dështim të strukturave shtetërore për të mbrojtur qytetarët e vet. Asnjë nga hallkat nuk duhet të dështoj, përndryshe do të ballafaqohemi sërish me vrasje të vajzave dhe grave dhe me shkeljen e të drejtave të tyre. Duhet bëjmë çmos që secila viktimë apo secila vajzë grua që potencialisht mund të jetë dhunuar në të ardhmen ta di që e ka mbështetjen e plot institucionale, por edhe shoqërore, dhe jo e kundërta e saj. Sepse kjo edhe ndihmon në raportim të dhunës dhe jo në heshtje, por edhe në parandalim të këtyre rasteve, gjithnjë nëse vendimet ndaj dhunuesve janë në përputhje me legjislacionin fuqi, pra nëse ato janë meritore. Si qeni në dieni që nga viti 2021, adresimi dhunës në familje dhe dhunës me bazë gjinore është prioriteti qeverisë së Republikës së Kosovës, konkretisht përmes Ministrisë së Drejtësisë. Por duke pasur parasysh që adresimi këtij fenomeni prek më shumë hallka, roli aktiv edhe institucioneve tjera, sidomos atyre që merren me pavarësinë ekonomike të vajzave dhe grave, sikurse edhe edukimin e shoqërisë, por sikurse edhe ato që merren me hetim dhe dënim të këtyre akteve është jetik. Hulumtimi ynë tregon se ka shkelje të rënda të drejtave të grave, të pranishme në një numër të madh të rasteve të dhunës me bazë gjinore dhe femicideve në rajon. Gratë janë më së shpeshti më pak të sigurta brenda shtëpive të tyre, dhe dhunuesit janë në shumicën e rasteve personat më të afërt me ta, për shembull antarët e familjes ose partnerët e tyre. Për më tepër, çdo krizë e re sociale, ekonomike apo shëndetësore, çon në një shpërthim të ri dhune.
Në gjitha material të përgatitura për emisionin e sotëm 21 drejt për drejt, ju falenderoj që na ndoqët, miru pafshim.